Mirë miq Vision Plus, do të ecim më tej, do të diskutojmë në fakt një çështje ekonomie që ka të bëjë kryesisht me pensionistët në kohë normale, por dhe në një situatë jo të zakonshme siç është kjo aktuale. Kam lidhje drejt për drejt me Skype ekonomistin Zef Preçi. Zoti Preçi, mirëmëngjes, faleminderit që e gjetët kohë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Bëhet fjalë për mbi 600.000 persona për cilët ne do të diskutojmë në këto momente dhe një skemë e cila është kritikuar her pas here. Në çfarë gjendje ndodhen pensionistët sot në optikën tuaj? Është i mjaftueshëm pensioni i tyre dhe skema në tërsi është funksionale? Për një numër shkaqesh objektive dhe subjektive që lidhen me tranzicionin, me ndryshimet sistemike të vitit 91, por edhe për mënyrën se si është qeverisur ekonomia shqiptare prej asaj periudhe, emigracionin intensiv, sot që flasim janë rreth 20% e popullsisë që jeton jashtë vendit, skema e pensioneve është një situatë të vështirë dhe pasqyron pikërisht këtë amalgam problemesh, pra mungesën e kontributeve dhe njëkohësisht përfitimet në shkallë të vogël për një numër në rritje të pensionistëve që është afërsisht numri që ju përmendët. Kështu që nuk bëhet fjalë si është skema, përgjigjen se cili e ndjen, është një skema mbietese, edhe njëkohësisht e lidhur me probleme tjera që lidhen me zvoglimin e numrit pjesëtarëve në familje, disagregimin e familjes, faktin që bashkëtetarët tanë që punojnë dhe jetojnë jashtë, tentojnë të integrohen shoqëritë ku jetojnë, pra për herën më pak mundësia kontributit tyre edhe për shkak krizës aktuale, ekonomike, botërore e tjerë. Dhe në këtë këndvështrim, pensionistët përfaqësojnë një shtresë shoqërore e cila vuan pasojat edhe tranzicionit, edhe të keqëqeverisjes, edhe të mungesës së mirënjohjes financiare në rastin konkret. Ndërkohë, ka të bëj largimi i shumë të rinjve në dëmtimin e mëtejshëm të kësaj skeme për janë ata kontributorët për brezin që lihet sigurisht në pension dhe është një formë zinxhiri për mes të cilës funksionon apo jo? Natyrisht, modeli i skemës që ne kemi, pay as you go, pra vazhdo të kontribosh ashtu si që ke të ardhurat, në thelbë pasqyron pikërisht të marrëdhënie midis brezash dhe emigracioni që përmenda ka luajtur një rol transition. Ndërkohë, fakti që ekonomia shqiptare prej 30 vitesh vazhdon të ketë diku me disë 30 dhe 50% saj informale, do thot jashtë kontributeve në tatime taksa dhe në sistemin e sigurimeve shoqërore, e rëndon edhe më shumë këtë fundit. Kjo është aq e vërtet sa në qovë se në vitin 1989, për gjdo 3.7 veta në marrëdhënie pune, kishim një person në ngarkim, nga kesa që quhet ndryshe, sot e kemi afërsisht 1-1. Do thot që skema vazhdon të subvencionohet dhe nga buxheti i shtetit dhe merr shumë të konsiderueshme vjetore pikërisht për të vazhduar për ta mbajtur në këto nivele që është. Ndërkohë, një nga kërkesat më të ligjshme, më të zakonshme përveç rishikimit në rritje të pagave për rjedhojtë të pensioneve që lidhen me to dhe heqjes disa kufizimeve ka qenë dhe problemi i indeksimit. Do të thotë që në atë masë sa është inflacioni në vitin para ardhës, rritet automatikisht përfitimi i pensionit, sepse kjo është thjesht për trujt njëti nivel dhe nuk ka vend për të thënë falemderit, sepse si që rritën kostot e jetesës për qytetarët që përfitojnë pension, ashtu një tjetën kohë rritën dhe përfitimet e bugjetit për të njëtën arsyesh, pra ashtohen të ardhurat. Dhe ajo që ka u propagandua në paketën që quhet paketa rezistence sociale, emra shumë tërheqës për që s'ka lidhje shumë me kontekstin, indeksimi, pikërisht këtë gjë realizon. Ajo ka qenë premtuar në fushatën zgjedhore të fundit dhe unë se kuptoj pse s'ka filluar automatikisht që nga janari, por shitet si një mbështetje për shtres të dëmtuar, të cënuar rënd nga pikpamja nivelit dhe cilësisë jetesës në fazën e pensionit dhe moshën e tretë, dhe praktikisht po propagandohet të ditë si një mbështetje për pensionistët. Ndërkohë, një indikator shumë i rëndësishëm, jo vetëm për këtë shtresë, por për gjitha grupet në nevojë, personat me aftësitë kufizuar, personat në mendime ekonomike, personat pa përkrahje e tjerë, është minimumi jetik. Për fat keq, Shqipëria ende
nuk ka njohur një tregus llogaritë të tillë, ndonëse referencat që përdoren për pagën minimale indirekt tentojnë ta marrin konsiderat të minimum. Ndërkohë, është e korrigjueshme kjo skemë, mund bëhen lëvizje pozitive nga se duhet filloj korrigjimi, në thonjza. Korrigjimi fillon nga përmirësimi i klimës biznesit, që të ketë më shumë investime, që të ketë më shumë mundësi punësimi. Njëkohësisht vazhdon me edukimin, ka nevojë të shpjegohet hap mas hapi, si ati që shet banon në rrugë, ashtu dhe ati që qarkullon në makinat shtreta pa qenje regjistruar dhe pa kontribuar as gjëkundin, pra gjitha kategorive shoqërore ju duhet përmirësuar edukimi fiskal dhe edukimi që takon sigurimeve shoqërore. Po kështu e rëndësishme është që për sëri halk tjetër është që krijohet mundësia që të përdoren skemat alternative, pra ajo është njëhet si skema private e pensionit, jo thjesht si një mundësi që një biznesmen apo disa biznesmen të mbledhin ca para dhe difuzojnë ndërtim, por si një mundësi që këto parat të përdoren vërtet për qëllimin për cilat mbidhen, edhe njëkohësisht të krijojë hapësira shteti që këto parat të shtohen më shumë dhe më shpejt në mënyrë të sigurt se sa parat e investuara bi fjala në bono thesari apo element të tjerë të kësaj natyre. Po kështu është rëndësishme të kuptohet që ushtrimi i përgjegjësive sa i takon disa shtresave dhe grupeve, siç janë fëmijët me prindër të ndarë, përmbushje detyrimeve ushqimore e tjerë, mendoj se të gjitha këto shtresa dhe grupe shoqërore duhet të kenë si referencë minimumi një etik, në mënyrë që shoqëria të demonstrojë vërtet një fytyrë humane dhe të mos jetë subjekt i dhuratave që bën partia, kryeministri apo dikush tjetër. Është një drejtë e ligjshme në një shoqëri demokratike dhe shumë e rëndësishme të kuptohet që pa kaluar në këto halka, përmirësimi i klimës biznesit që shton punësimin, rrit rendimentin e punës, rrit pagat, edukim, njëkohësisht edhe ndëshkim, sidomos për pjesën e biznesit që nuk respekton detyrimet ligjore për pagesën e sigurimeve shoqërore apo të institucioneve publike që u mbajnë nga rrogat pjesën e kontributit dhe nuk e derdhin në institutin e sigurimeve shoqërore, kuptohet që të marra së bashku këta rrugët që çojnë në përmirësim natyrshëm të funksionimit skemës, në ulljen e barrës kontributit të buxhetit ndaj kësaj skeme dhe eventualisht me rritjen e rendimentit punës edhe në rritjen e përfitimeve për personat në pension në tërësi apo personat përfitues në nimsh ekonomike. Zoti Preshi, ndërkohë jemi, siç e thash, në një situatë pazakont, ka një plan masash të marrë nga qeveria ku do të ketë një kontribut me 30.000 lek të vjetër ose 3.000 lek të reja në muaj për pensionistët, është një shifër e mjaftueshme? Që t'jem i drejt për drejt me të rishikusit e televizionit tuaj, qeveria deri tani ngelet në rrafshin e panikut dhe njëkohësisht ekonomia në tërësi është në sferën e spekulimit. Akoma jemi në situatë të pazakontë. Rritja e deri sot me çmimeve reflekton spekulim nga njëra anë edhe njëkohësisht papërgjegjshmëri dhe mungesë vizioni, mediokritet nga pala e qeverisë, nga pala që ka për detyrë në radhë parë të përmirësojë transparencën. Është më rëndësishme qytetarëve shqiptar të tregohen taksat që paguhen mbi fjala për karburantet edhe njëkohësisht të përdoren agjencitë rregullatore që lidhen me rregullimin e tregjeve, pra për nxit konkurrencën tregje dhe njëkohësisht tatimet për të ndryshku spekulimin. Gjë rastin kujtoj për shembull për karburantet që janë të paktën 3 ose 4 taksa që fare mirë mund të rishikoheshin. Bie fjala, gjithë kemi dëgjuar për gjyrosjen e karburanteve dhe skanimin e karburanteve. Të dyja bashkë rëndojnë 3 lek të reja për litër karburant që ne blejmë për makinat tona, që qytetarët shqiptar blejnë në këtë sektor. Dinë një thot që për shkak të markimit apo ngjyrosjes së karburanteve është kap evazion apo kontrabandiku? Asnjë, zero. Po kështu skanimi në doganë. Skanimi ka qenë një proces i diskutueshëm edhe pse ratifikuar nga dy parlamentet, edhe i djathtë edhe i majtë, edhe në thelb nuk mendoj se ka lidhje direkte me të. Pastaj ka një pikpyetje shumë të madhe. Pse u dashka që kriza të prek vetëm konsumatorin shqiptar, pensionistët, të varfrit e tjerë, dhe të mos prek as pak klientët e qeverisë, përfituesit e koncesioneve, partneriteteve publike, private e tjerë? Ka një qëndrim me dy standarde që ka një anë i përcillet panik nga kryeministri konsumatorit dhe nga ana tjetër ata që duhet të mbarnin një peshë se në fund fundit i gjithë avarti i menaxhimit krizës është ndarja
e peshës që mbarë se cili dhe jo bartja gjithë pasojeve të krizës të konsumatorit fundor, të qytetari. Po kështu ka një taks tjetër të katërt që mund të rishikohet për mendimin tim, taksa që ka të bëjë me rilicenzimin, është një taks që paguhet për shtetin vendor, e cila rëndon 7 deri në 10 lekë të reja çdo litër karburant që çarkullon. Është shumë e diskutueshme legitimiteti kësaj takse, ka pas një vendim të gjykatës kushtetuese, por qeveria vazhdon me arrogancën e saj për të krijuar burime shtesë për shtetit vendor, një kohë që kjo është shumë e papërshtatshme si takse dhe panevojshme. Të marra se bashku këto e qojnë, në qo si shtojmë edhe të vëshën bitë, në qo si shtojmë edhe indeksimin e aksizës, e qojnë në 18 dhe 20 lekë të reja që mund të hiqish nga qeveria, pa të nënuar të ardhët bugjetore, por një kostisht duke e mrojt bisi, sa do pak, sepse nuk mund mrojt e gjitha, konsumatorin dhe duke më sëmbar të gjithë barën të kaji. Që që për të përgjithë dhe përdet pyetjes tuaj, 3.000 lekë i ofruar nga qeveria, është si puna e gjelit detit, vjen nga parat që duhet ishin dhënë që nga një janari në formën e indeksimit për shkak të inflacionit dhe inflacionit e eksporta ushqimore, sot që flasim është 6-7%, dhe mendoj se është thjesht një lëvizje për të mos lëvizur asgjë dhe nuk përfaqëson ende një mas serioze që çon në rishikim të buxhetit shtetit, rialokim të burimeve dhe ruajtje e ekuilibreve sociale. Së në fund fundit për një gjë vlejti kjo paketa me 7 pika të shfaqur drejt tani e qeverisë. Për të kuptuar për masat e varfërisë, për të kuptuar që janë një numër i konsiderueshëm më shumë se 30% të punësuarve me pagë deri në nivelin e pagës minimale dhe efektet e krizës, nëse do të vazhdohet me këto ritme që janë rritë gjitha çmimet, mallat ushqimore e tjerë që nuk mbrohen me komisione, por mbrohen me politika që synojnë nxisin prodhimin vendas, të ndërshkojnë abuzimin dhe njëkohësisht të mos shpresojnë që të kështu shtohen të ardhurat shtetërore, sepse do të çojnë në fund parë në kurrit të konsumit dhe në trazira sociale. Kështu që uroj dhe shpresoj që qeveria të ketë përgjegjësinë e duhur për të rishikuar objektivat e saj, për të shtyrë në kohë disa nga investimet në tunel, në rrugë elektorale, në rrugë korruptive, në kontratë koncesionare që vazhdon të bëjë studime, siç është check-up-i. Di njëri që ndodh me studimet e check-up-it, mund të bëhet fare mirë, jo çdo vit, por një herë në 5 vjet. Dhe kontrata shtyhet 150 vjet. Dhe s'ka asgjë të keqe, meqense qeveria jonë i respekton kontratat dhe sidomos kur është fjala për nxjerr para nga buxheti është fiks, domethënë aty ku duhet të jetë, shumë e lishme, shumë legjitime. Do të ishte mirë që të shtyheshin në kohë në mënyrë që të mbajnë një farë peshë edhe këta klientë të favorizuar, të dyshuar zërsisht si shfrytëzues të mundësive që ofron buxheti i shtetit në një shtet të kapur. Pra do të ishte udhës që në këtë moment të rikonsideroheshin edhe shpenzimet? Ashtë mos e normale, kur flasim për shpenzimet, unë nuk e kam fjalin për shpenzimet në arsim, apo shpenzimet në shëndetësi, sepse ka një konfundim. Shpenzimet e panevojshme, është shumë rëndësishme të vinë një këngëtar, Shqipëria të prezentohet sikur në negoj të ujku të hedhin valet, negoj të krizës, si që ishte dje, por është e parë shtysh me të hargjohen 100 mi euro, si që shkruan shtypi, për atë këngëtar, shoftet parashikuar 2 vjetë ma parë. Sepse kjo lloj fasade ka qenë në një përplasje të fortë midis Shqipërisë reale, atyre që mezi sigurojnë minimumin e domosdoshëm për riprodhimin e fuqive mendore dhe fizike me punën e tyre, dhe atyre që notojnë në luks, që është një pjesë e favorizuar klientë e qeverisë e biznesit, dhe njëtën kohë të qeverisë e cila vazhdon të notojnë atë shkëputin që ka nga realiteti, dhe një kosisht të ofendoj edhe të intimidoj protestën, elementin më thelpsor të demokracisë, të regusin që këj vend mund të bëhë dhe të regusin që këtu jetoj njërës cilët janë përgjeshën për patin e përbashkët, dhe kërkesa llogarisë nga natyra është elementi më thelpsor i demokracisë në cilin do vend sa do pak demokratik që tjetë. Zoti Preçi, unë falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj juve.